Pavarësisht se pati një punë të mirë në Kosovë, asaj i u dha mundësia të shkonte të jetonte në New York. Në kontinentin e largët, Afërdita Krasniqi u zhvendos bashkë me familjen, ku dhe vazhdoi karrierën. Unë kam dalë në Shtetet Bashkuara Amerikës që 7 vite, edhe shumicën e jetës e kam kalu këtu, jom lind, jom rrit, edhe deri para 7 viteve kam jetu në Prishtinë. Edhe kam punu në ambasadën amerikane për 17 vite, kam punu atje si zyrtare për kulturë dhe arsim, qysh nga vitin 1999 deri në vitin 2016. Edhe përshka kontributit e më punës që kam pas, edhe shpesh thëmë që kam pas punën matë mirë në ambasadë, që marrë me kulturë dhe arsim, edhe kontributit e më shumë vjeqarë, edhe kontributit e më për forcimin e raporteve mes Shëbas dhe Kosovës, atëhere më shdojnë mundësia me më kaftu qeveria amerikane me shku me jetu në Amerikë. Edhe ka qenë një dilemë për mua dhe familjen time, se ne kemi pas një jetë mirë, normal, si në Kosovë, që është e ke familjen, e ke prindrit, e ke miqt, shoqërin, edhe është dashtë me ilonë krejt, pasi na u dha mundësia dhe me shku, me jetu atje. Nuk ka qenë e lehtë, se pikë së pari, arsyeja pse unë kam dashtë me shfrytëzu këtë mundësi, me shku me jetu, ka qenë se mi dha mundësi fëmijëve të mi me u shkollu në Shëbas, a na ko ishin në shkollë të mesme të dytë. Edhe kam një vajzë dhe një djalë, edhe ata, edhe për ata nuk ka qenë lehtë, sa ata u lindën, u rritën këtu, shoqërinë, koha, domthonë tinejxher ishin dytë kur është dashur ta lënë shoqërinë e vet edhe të komplet fillojë një jetë të re, ka qenë një sfidë e madhe. Mirpo, fati që ne kemi fol anglisht, flasim anglisht mirë edhe fëmijët kanë fol mirë anglisht, edhe ajo sfidë nuk ka qenë për neve, edhe për kultura amerikane pak a shumë jemi kanë njoftuar. Mirë po, me shku për një qytetit vogël, si që është Prishtina, krahasim me New Yorkën, është si me shku në univers, në ku gjithçka është e panjohur për neve, edhe ka qenë një sfidë e madhe spari, dhe me thonë, gjetja vendbanime, gjetja e punës, se është dashtë me fillu unë edhe buri prej fillimit. Kemi lanë punat e mira këtu, më ndej atje prej fillimit me fillu, mi gjithë shkollat e fëmive, ata mi gjithë shëshri, edhe mu kyqë, mu inkuadru në atje në sistem. Kështu që gjithë shka, sikur me rilindë, dhe me thonë, prej fillimit dush, me dokumenta, me gjitha me i bo. Mirë po, nga dalë, filluam të mësohemi me dinamikën e New Yorkut. Mua shpesh, New York ma qënë ma në Prishtinën, se atje është kështu si në Prishtinë, zhurm, kolona, tolovi, ka njerëz shumë në përrug, edhe po ashtu ka një komunitet malë shqiptarve atje. Edhe ajo na bën pak në lehtëson, kur na merë malli për Prishtinë, shkojmë në një lokal atje në Bronx edhe i shohim plus shqiptarë, na duke cu këthim Prishtinë. Unë shpesh mendoj se kur t'jepet një mundësi njëtë, që nuk duhesh me kalu në për shumë telashe për me shfrytëzu atë mundësi, duhesh me marrë atë mundësi. Që tash sot thëmë nëse m'jepet mundësia me shku me jetu në Australi, e kisha marrë atë mundësi, pse jo, se me shfrytëzu me pa qysh është me jetu dikon tjetër. Natyrisht, ato dilema kryesore është se prindi kam këtu, mashallah të fortë, të mirë. E për atë shpesh herë atë kam dilemën kryesore për familjen, dhe me thonë që nuk jam këtu, se jam su kam jetu shumë afër prindërve dhe i kam vizitu shpesh, dhe ajo më mungon, dhe me thonë. Dashuria prindërve, ushqimi nanës, normal, s'ka si ushqimi i nanës, edhe kjo, se për ndryshe, tash ne vim shpesh, këtu njëhen vjetë s'paku, i vizitojmë, edhe i marim atje, na vizitojmë, po
për këtë e vetë mja, dhe me thonë, është dilemë, se për ndryshe për fmi, mendoj që kam bëzë gjithë duhur, të ishin ata këty me i pytë në shta ma mirë, po edhe ata shpesh i pytë, sënë tojmë po, ja ka vlejtë, se janë shkollu vajzë ata që ka përfundu universitetin atje, edhe është pavarësu, po punon, edhe djali është në përfundim të universitetit. Kështu që spaku për ta ja ka vlej, po edhe për mu, unë kam punu një punë shumë me rëndësi në ambasad, tash e bëj po thuajset njëjtën punë në New York, vetëm se mirë me një program ku ju japë mundësi profesorave universitat amerikan të vinë në Kosovë dhe në Evropë të japin sem. Pra jam marrë me shkëmbime akademike që 23 vjetë tashme. Edhe puna më jep mundësi që ta vizitoj, krejt Amerikën e kam vizitu, në për universitete amerikane, shkoj në për konferenca, edhe është knasësi, dhe me thonë. Kështu që edhe buri është kyç në profesion, është si arkitekt, edhe ai punon si arkitekt, kështu që sa i përket punës profesionale, edhe personalisht ta 7 vite, mendoj që jemi adaptu, po normal na merr malli për Kosovë. Ndryshe, Afërdita Krasniqi është e vetmja shqiptare në New York e punësuar si specialiste shtrirjes dhe rekrutimit.